fitësorin, rë, për herë të parë do ta bëj me Besën. Do të thënë për herë të parë për si vjet. Okay. I kam 15 pyetje. Ua, sa shumë. Do doja të jesh e drejt për drejt. Okej, okay, sa të kemi mundësin, po, pa tjetër. Pyetja e parë është kështu, ka të bëj me ushqimin, me qenë se sa po kemi kaluar një fazë që kemi hëngër pa kontrol. Po. Cili është ushqimi që e gatuan mas mirit ti? Realisht, unë gjitha ushqimet i kam qef dhe i gatuaj mirë. Jam një e pëlqej kuzhinë. Po mas miri? Mas miri janë ushqimet italiane, që mua më pëlqejnë. Pastat, realisht, nuk i ha vetë, por tek unë kush vjen, ato i kanë më shumë dëshirë, sepse di që të gatuaj mirë. Ok, pastat. I gatuan mirë, për nuk i hanë, e veçantë. Jo, nuk i pëlqej. Po, interesant. Qëfar të bën ty të jesh ti, ndryshe nga tjerët? Mendoj forca ime, di të menaxhoj shumë mirë situatat, problemet që ndodhin, jam... jap shumë kurajo njerëzve, mendoj që do isha një psikologe shumë e mirë, okay. Por se kam bërë atë gjë, po duhet ta bëj, ndoshta thjesht mungon diploma, sepse jam dhe unë në vete një psikologe, dhe më bën që ti e mund që gjërat i marë, çdo gjë që ndodh ta marr të pranuar. Okay. Do thotë nuk jam njëri që po që i bëj gjërat e mëdha, domethënë, vetëm thjesht u bë një problem si duhet ta zgjidh. Kjo është veçantia jote. Po. Cila është kafsha nga e cila friksohesh më shumë ti? Është shumë interesant. Unë deri para një viti kam friksuar nga çdo lloj kafshe. Kurse sot unë kam një qenush të vogël, maltez që është në shtëpi, okay. Jeton me neve. Kështu që njeriu ndryshon ka. Prap dalim të ndryshimet, njeriu ndryshon. Dhe kafshët i dua tani. Nuk kam frikë. Nuk ke frikë? Jo. As një kafsh? Jo. As nga gjarpri? Nga gjarpri, pa tjetër, po. Ndoshta. Si kemi fatin që ta shikojmë. Qëfar me ndonë kur e shef vetën në pasqyrë? Mos thuaj që se shef, se çdo ditë punon me pasqyrën. Po, është e vërtet. Po nga që e njoh shumë mirë vetën, kështu dhe ka shpeshherë që nuk e shoh fare, pje fjala, ndoshta çdo ditë. I them që je femër e fortë. Femër e fortë? Po. Okej, okay, faleminderit. Faleminderit. Çka mendon se ndodh me ne kur vdesim? Ndoshta do ma marrin për terës, ndoshta shumica nuk janë të pajtimit me mendimet e mia, por unë, nga që i kam humbur shumë njerëzit e mi më të dashur, nuk mendoj që kemi dhe një jetë andej dhe që mund të ekzistojmë, do me thëmë bota e dytë, për mua nuk ekziston. Mendimi im është. Okej. Okay. Cili është personi ma i famshëm që e ke në listën e kontakteve, në telefon? Më i famshëm, do shte kam... Që ti sa? E vlerëson si më të famshëm? E vlerësoj Grida Dumën. Grida Dumën? Grida Dumën. E ke në telefon? Për mua është vërtet një personazh, një femër që unë e vlerësoj shumë për atë që është. Për mua është një model, edhe kam patur fatin që të kem bashkëpunim me derisa isha dhe në Tiranë, se për momentin nuk jam aty, më mungon shumë, e vlerësoj jashtëzakonisht. Shumë. Faleminderit shumë. Film apo serial? Filmat më pëlqejnë më shumë, edhe pse serialet janë të mira, po është ai fundi që duhet të merë kohën, kështu që filma janë. A mendon se njerëzit mendojnë për ty njëjtë si që ti mendon për ata? Ata që i kam unë më të dashur të mi, po pa tjetër. Do me thë mendimet i kemi njësoj. Po ata që është pak rreth i dytë, pak... Jo, a mendojnë njëjtë për ty? Po, po. Nëse ti mendojnë mirë për ata, po, mendojnë edhe ata mirë po, për gjithësi? Po, rreth i ingusht, po. Por pak me gjërë, jo, pa tjetër. Jo. Janë para gjykimet. Ne, kjo është gjëja me keqe tek neve që unë e shofë që kjo do jetë shumë vështirë për të ndryshuar para gjykimet, pa njofur njeriun. Unë nuk mund t'jem njësoj me çdo individ që mundesh të njofësh në disa rrethana. Unë nuk mundesh të njofësh mua 100% dhe të marrësh dhe të para gjykosh për mua pa më njofur. Po, do thuash pse me tjerët jenë ndryshe dhe me mua, po ashtu vinë situatat. Unë me çdo njeri nuk mund t'jem kjo që jam. Dhe pasaj nisim para gjykimet. Edhe kështu që mendoj, jo se cili mendon, aq mirë sa mund të mendoj unë për juve. Cila është aroma jote e preferuar? Aroma ime preferuar,
është vetëm djali im, edhe pse unë i adhuroj shumë parfumet, pa i mendoj që ka një parfum që akoma nuk ka dalë më i mirë sa aroma e fëmisë tim. Ku mendon se shkon një mendim kur harrohet? Mendoj që prapë bëhet deja vu dhe rikthehet. E harron ndoshta për momentin, por pas disa kohë përsëri kthehet, se kujtimet i sillin dhe mendimet. Kujtimet i sillin dhe mendimet. Nëse nuk do të ekzistonte seksi, a do të ekzistonte dashuria? Po, unë nuk mendoj që sot seksi bëhet gjithmonë me dashuri. Ka shumë njerëz që e bëjnë thjesht si punë rutine, që s'duhet i paraqyjojmë. Martesat pas një kohë mendoj që konsumohen dhe nuk është më e njëjta ai seks ose ajo marrëdhënie si ka qenë përpara. Kështu që mendoj dashuria është gjë e veçantë, nuk mund ta krahasojmë fare me seksin. Faleminderit shumë për përgjigjen. A mendoni se jeta është më e lehtë për burrat apo për gratë? Mendoj që jeta, më fal, është më e lehtë për femrat sesa burrat. Pse? Sepse sot femrat bëjnë më shumë sesa burrat. Depërtojnë më shumë. Kur ke një pamje të mirë, kur ke një shkollim të mirë, kur ke një bagazh të mirë dhe ti je përgatitur për atë punë ose për to, sot femrat bëjnë më shumë punë sa meshkujt. Nuk është më si ka qenë përpara. Okej, faleminderit shumë për përgjigjen. Nëse do ta dëgjoje një këngë, vetëm një këngë, tani dhe gjithë jetën, cila do të ishte ajo këngë? Kënga e djalit tim që e këndon Flori Mumaje, si ta dua shumë mamin. Sepse atë e dëgjoj mbi 20 herë në ditë, kështu që më është pjekur në kokë dhe gjithmonë ajo do mbetet kënga ime më e mirë sepse është kënga e preferuar e çunit tim. Përshkruaj të ardhmen tënde me një fjali me 5 fjalë. Si do të jetë ajo? Unë jam një tip, ta thash edhe më përpara, që kam shef të bëj plane. Po për të ardhmen time nuk e bëj dot një plan. Do doja shumë të dija se ku do isha. Po, mendo, jo, do ta jap një shpjegim. Shpeshherë më ka çuar jeta në disa vende, sepse kam qenë në Turqi, kam qenë në Shqipëri, kam qenë në Kosovë, kam qenë jashtë vendit. Por se çfarë do më sjell jeta, unë nuk e di. Unë nuk mundem të planifikoj dot, sepse ashtu kam. Po si e shet ti? Unë e shoh jetën time do doja, realisht si do doja unë. Më mirë, kjo ishte pyetje më saktë mendoj unë, që ta shihja veten se si do doja unë. Ashtu, si e don ti, si e sheh jetën tënde? Në radhë parë shëndetin, që është shumë e rëndësishme. Shëndeti është kryesore. Sinqerisht se shumë njerëz mendojnë që do doja të isha këtu, do doja të doja këtë, do doja që të kisha këtë shtëpi ose do doja që të kisha këtë jo. Radhë parë shëndetin. Shëndeti është shumë i rëndësishëm. Edhe shpeshherë them dua të jem ai, domethënë të kem një menaxhim të mirë, të di si të menaxhoj veten time dhe se çfarë do më sjellë jeta nuk e di, por në një të ardhme duhesh ta shoh veten në një të kem dhe një fëmijë tjetër, patjetër, që kjo është dëshira ime. Mirë, unë thash një fjali, thash e bëre ti një. E bëra, tani lidhini. Një dy tre si pazë. Një roman. Po. Atëherë uroj që të realizohen këto që ti mendon. Faleminderit. Pyetja e fundit. Nëse përgjigjja ime do të ishte po. Çfarë pyetje do të më bëje? Okej. Është pak e vështirë, jo që ta mendosh. Përgjigja ime që do më jepje, që do ishte po, nga ana juaj, a? Unë përgjigjem po. Okej. Pyet jam vjen. Okej. Do pim nesër kafe bashk? Përgjigja është e ditur. Po. Faleminderit. Faleminderit shumë, Besa Knaçi që të kemi këtu. Mendoj që kam qenë e sinqert në disa edhe pak më tepër. Me atë sa kemi parë, po. Faleminderit. Më tepër e sinqert se që duhet mendon, je kështuet? Jo shpesher. Faleminderit shumë atëherë. Na që të kemi këtu.